mikrofon e, kur të flajë nësë më flajë me mikrofon. Së kundru në pasha Allah. Kaja në. Kamerat, televizion e transmitimin që të rkacit nëse ku mundru. E i ndraqë. Ndrëna shte? Që të ndrëm? Ti jam gej, po du me kon në klip. A, të lirë më dhe me kon, a? Klip të prepë. Po, më dhe me do në me, me fam. Vra. Hajt, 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 Po i t'lem t'flej se nuk ke të m'pakër kosh me i si erë dhe ti përma bojnë lira kontrola mikrofonin. Pra ndaj, une për t'sa vi.